Pula të ngordhura u konstatuan mëngjesin e së dielës në bregdetin e Ranës së Hedhun, në shëngjin të Lezhës, fenomeni I pazakontu raportua me shqetsim, me zdyshimi se ato mund të jenë pasojë situatës me gripin e shpendëve. Fill pasaj, shërbimi veterinar dhe inspektoriati I mjedisit kryen kontrolën në terren, duke theksuar se situata nuk është alarmante, ndërsa dyshimet e para lidhen marrjen e tyre nga dalgët e detit. Me të verifikuar rasti dhe me të dhënë lajmin në media, zyra veterinarisë në qarkun e Lezhës, kryesisht në ndërtimin e përgjithësisë sektorit veterinarisë zotit Dedrama, erdhëm më një herë në terren në pikën ku konstatuan pula të ngordhura. Realisht në pikën ku konstatuan pula të ngordhura nuk ka asnjë qendër banimit, nuk ka asnjë shtëpi, nuk ka asnjë ferm që rriten shpend, atë janë në bregdetit në rond të Hedhun, pothuajse në veri perëndim të qytetit Lezhës, qytetit Shëngjinit, kofin që ndan kofin me Shkodrën. Gjithë pulat e ngordhura që ishin në numër 5 u evidentuan, u morën, u futën në qeset përkatëse për t'u përgatitur për t'u azgjësuar dhe vendi ku ne bëm gjetjen, domethënë në vend ndodhin e pulave të ngordhura, u bë dezinfektimi I vendit. Gjatë verifikimit dokumentacionit për gjurmëshmërinë dhe kçyrjes vendit dhe hetimit nga shërbimi veterinar I sektorit Lezhë, në ditët e vazhdim apo në orët e vazhdim do dalim edhe me rezultate konkrete, pasi ti mbledhim të gjitha të dhënat, faktet, të gjitha të pyesim edhe shërbimin veterinar të qarkut të rrethit të Shkodrës dhe veterinarin rajonale në mënyrë që të xjerrim se nga kanë ardhur, sepse ne për momentin kemi bërë vetëm masat paraprake që kemi problemin kryesor mos përhapjen e infeksionit nëse do të ketë një tillë. Influenca aviare në rrethin e Lezhës dhe në qarkun e Lezhës sot për sot deri tani që po flasim nuk ka. Tani këtu kemi thirr institucione të tjera të bashkisë të zonave të mbrojtura. Dhe jemi në terren të gjithë, mjedisit, dhe erdhëm, bam verifikimin dhe nuk gjetëm tjetër, vetëm atë strajcën me katër pula. Si veprut dhe që... Dhe ne të shimë, me qenë se kjo është, po, me qenë se, po, vetëm, me qenë se shpend ishin të dekompozume, ne bashkë me specialistin e zyres, lekën, ne, pam, dhe morëm këto maska. Do të jenë analizat laboratorike në vijim që do të përcaktojnë shkakun e ngordhjes së pulave të gjetura në bregdetin e Shëngjinit. Deri tani në qarkun e Lezhës nuk ka asnjë rast të raportuar për shpend të ngordhura nga gripi I shpendëve.